Përshëndetje të dashur miq. Sot do të flasim në lidhje me hënën e plotë që është në datë 4 dhjetor dhe quhet hëna e ftohtë. Kjo hënë do të jetë më e madhe se zakonisht dhe më e shëndritshme. Mund të kërkoni në Google për datën e saktë dhe orën në të cilën mund të shfaqet në zonën ku ju jetoni, nëse keni dëshirë që ta shikoni sigurisht. Dhe në fakt ju ndihmon shumë nëse e shikoni dritën e hënës që të reflektoni dhe të merrni më mirë energjitë e saj. Apo të kryeni rituale të caktuara për të cilat ne do të flasim në fund. Për gjithë ju që jeni pjesë e këtij kanali dhe pjesë e këtij komuniteti, besoj se e dini që ne do të ndalemi si fillim tek mesazhet intuitive dhe më pas tek mesazhet për secilën prej shenjave dhe në fund ritualet, dhe sigurisht do ta keni secilën prej kohëve të grupimeve të ndryshme në koment ose në përshkrim, më saktë. Dhe gjithsesi edhe për të gjithë ju që jeni të rinj, ne e cilësuam çfarë do të përmbaj kjo video. Do të jem shumë e lumtur që ne të ndajmë së bashku këto informacione dhe të në fund të kësaj videoje sigurisht të më tregoni idetë tuaja, mendimet tuaja, opinionin tuaj në lidhje me këtë tema, si i keni ndjerë këto energji dhe edhe nëse ju për shembull kujtoheni pasi të kaloj hëna e plot apo kur të ndodh diçka dhe të riktheheni dhe të komentoni se si diçka që ju ngeli ndërmend vërtet për shembull u realizua apo ndodhi në një farë mënyre, do të thoshte shumë për mua, sepse është vërtet shumë bukur të ndajmë eksperiencat tona në këtë komunitet. Pa humbur shumë kohë, le të kalojmë tek energjitë që kam ndjerë në lidhje me këtë hënë të plot. Besoj se tani më e dini që kemi folur shpeshherë që nëse punoni me hënat, ka vërtet shumë energji, manifestimi, reflektimi, iluminimi në të shumtën e rasteve. Edhe në këtë rast, duke qenë se është hëna e fundit, hëna e plotë e fundit e vitit, është hëna më e madhe dhe është hëna më e shëndritshme, edhe kjo hënë hedh dritë mbi aspektin e iluminimit në përgjithësi, pra iluminim në secilën do fushë të jetës suaj që ju kërkoni qartësi. Të dhe në drejtën, koha ka qenë edhe pakës me shi këto kohë dhe shiu është vërtet një pastrues shumë i mirë, jo vetëm i ajrit, por edhe energjetikisht, ne duke u ndërlidhur dhe duke ndërvepruar me kohën me shi, ne impaktojmë prej saj. Dhe kjo mund të jetë një pastrim shumë i mirë dhe për ne. Apo thjesht duke e lidhur me elementin e ujit që ne kemi folur, që mund të bëni pastrim, dush me qëllim, dhe këto janë rituale pra që ne i kemi përmendur më përpara, apo të karikoni ujin në dritën e hënës. Gjitha këto lidhen me këtë element që kjo hënë sjell, që është aktivizimi dhe qartësia që do të vijë më pas. Por që ju të gjeni këtë lloj qartësie dhe që ju të lejoni këtë lloj aktivizimi të ndodh në mënyrë më të mirë të mundshme, juve ju duhet që të pushoni, juve ju duhet pakës kohë, për shembull që të reflektoni, të shkruani, të bëni diçka që ju pëlqen, qoftë edhe thjesht të pushoni. Sepse disa simptoma që mund të keni janë për shembull lodhje dhe dhimbje trupi dhe dhimbje kyçesh dhe thjesht ndjeni pa energji. Kjo do të thotë që vërtet ju duhet të merrni kohë që të qetësoni, të relaksoheni. Dhe nuk është humbje kohe as pak, sepse shembulli që më tregua ishte, keni parasysh kur ju hapni diçka për të konsumuar dhe nuk e konsumoni të gjithën, kështu që e vendosni në frigorifer. Kushtet frigoriferike, pra të ftohta, bëjnë të mundur që ky ushqim të ketë një gjatësi më të gjatë, pra të rezistojë edhe për më gjatë pa u prishur, sepse nëse e lini jashtë, ky ushqim do të prishet. Dhe kjo është ideja që, për shembull, nuk është humbje kohe që ju të qëndroni dhe të pushoni dhe të relaksoheni në këto kohë të ftohta, pra si në frigorifer si thua, sepse kjo ideja juaj, kjo energjia juaj po mbrohet më mirë në këtë lloj mënyre. Ndërkohë që po të kishit vazhduar e zëmtalinit jashtë, duke e paralizuar me faktin që të filloni të punoni dhe të filloni të veproni atëherë kur nuk duhet, energjia juaj do të harxohet. Ju do të jeni më të motivuar dhe në kohën dhe në momentin e duhur, kur vërtet një mundësi të vijë,
një mundësi shumë e mirë dhe që juve ju duhet të jeni, të tregojeni, të jeni gati, ju s'do të jeni aty. Edhe një shembull shumë i bukur që më tregohet është për shembull, nëse ju merreni me punë që mendoni se janë të rëndësishme. Ndërkohë që jeni duke pritur për një telefonat, për një punë X, për një prezantim, për diçka X, në vend që ju të pushoni dhe të merreshit me gjëra që t'ju karikonin më shumë, që kur kjo telefonat vi, ju të jeni gati, të motivuar dhe të plot energji, ju keni harxuar energjinë tuaj me gjëra që nuk kanë patur shumë, si të thuash, benefit për ju. Dhe në momentin që kjo telefonat vjen, ju jeni të lodhur, ju s'keni energji, ju s'jeni gati, dhe nëse thoni po, nuk do t'jeni vetja juaj plot 100% dhe nuk do t'jepni rezultatet më të mira për jush. Prandaj e theksoj që ndonjëherë është shumë e rëndësishme kur e ndjeni që të pushoni. Diçka tjetër që kjo hedh dritë është një aspekt në lidhje me shoqërinë. A janë shoqëri të sinqerta apo jo, dhe për këtë ju do të gjeni qartësi, qoftë edhe në marrëdhënie të ndryshme, dhe dëgjova specifikisht, a do t'i besonit jetën tuaj apo gjithçka që ju keni një të huaj? Sigurisht shumica për jush mund të thonin jo. Mund të ketë nga ata që do të thonë po, por që përgjithsisht mund të thoni jo. Dhe e di që mund të duket e çuditshme, por ndonjëherë ne mund të kemi miq që për ne janë të huaj, mund të kemi partner që për ne janë të huaj, sepse nuk janë ata që paraqiten të jenë. Mund të jetë një iluzion, marrëdhënia, shoqëria, gjithçka. Dhe në momentin që ju e zbuloni, vërtet duket si dikush i huaj. Dhe prandaj unë dëgjova këtë specifikisht që a do t'i besoni gjithçka dikujt që është i huaj. Dhe prandaj edhe ne e tham që do të merrni qartësi në lidhje me disa marrëdhënie specifike për më të mirën tuaj dhe të gjithëve. Nga ana tjetër, duke qenë se tham që hëna e plot lidhet me pjesën e manifestimit, por sigurisht hëna e plot lidhet me pjesën e çlirimit. Gjithçka që po largohet nga jeta juaj po bën vend për diçka të re. Dhe juve ju duhet të çlironi të kaluarën. E di që ne përsërisim ndoshta shpeshherë këtë gjë, por njerëz të ndryshëm mund të vinë në video në momente të ndryshme. Dhe ndoshta ky mesazh përsëritet sepse është shumë e rëndësishme për këtë individ që ta dëgjojë. Kështu që nëse unë ndjej të arsyeshme, asnjëherë nuk i neglizhoj mesazhet duke menduar, mendja ime duke menduar që shiko se është thënë apo shiko se ndoshta s'është e rëndësishme. Ka plot momente që mendoj që mesazhet nuk janë të rëndësishme, mendja. Por e ndjej që është diçka, një mesazh për dikë për ju, sikur vetëm për një person, një mesazh që mund të ndryshojë për shembull një mendim, një perspektivë. Okej, ndoshta edhe jetën e një personi, por që nga gjërat e vogla ndryshojë dhe komplet kursi jetës. Kështu që asnjëherë nuk i neglizhoj gjërat më të vogla që janë instinktive dhe që intuita më flet dhe që unë dëgjoj dhe ndjem e udhëzuar të ndaj me ju. Diçka tjetër që dëgjova që ishte shumë interesante, që lidhet prapë me këtë energji, ishte sa helm merrni ju përpara se ju të dorëzoheni plotësisht, domethënë. Është pak më ndryshe se sa kaq, por që kjo është mënyra më e mirë se si mund ta them. Dhe kjo lidhet me faktin që sa mund të duroni ju këtë neglizhim. Individët e tjerë që duan t'ju ulin, duan t'ju poshtërojnë, ndoshta duan t'ju bëjnë më të ndjeni më të pavlefshëm se sa jeni, duan të marrin meritat tuaja, ju kritikojnë, ju fyejnë, e të tjerë. Sa mund të duroni ju? Sepse edhe njeriu më i duruar në botë dhe sikur ta doni pavonësisht shumë të njeri, vjen një moment që ju do thoni stop, vjen një moment që do të lodheni, vjen një moment që prit një moment se edhe unë kam të drejtën time, unë jam e vlefshme apo i vlefshëm, unë nuk e meritoj këtë lloj sjellje që ju po bëni ndaj meje, qoftë kjo në vendin e punës, në familje, në shoqëri, dhe ju do të merrni qartësi për gjithën këtë. Do të jetë si një moment iluminimi që në moment ju do të kuptoni, pa prit pak, pse kam dëruar për kaq gjatë? Ose pa prit pak, tani duhet të them dhe unë stop, sepse mjafton kaq dhumë psikologjike që po më shkaktohet. Dhe kjo në lidh me diçka tjetër që dëgjova që ishte bëuni ndryshimin që dëshironi të shikoni në botë, apo në marrëdhënie, apo në vetvete, apo në familje. Pra nëse ju doni një marrëdhënie më të sinqertë, duhet jeni ju të sinqert në fillim.
duhet të jeni të sinqert me ndjesitë tuaja, me veten tuaj, me emocionet, me atë se çfarë doni në të vërtetë. Pra bëhuni të sinqert me veten, duajeni veten nëse dëshironi që dikush tjetër t'ju dojë, edhe nëse, sepse kjo na lidh me faktin që edhe nëse ky person nuk na do, ne jemi okay sepse e duam veten. Apo duke qenë të sinqertë me veten, ne e kuptojmë kur dikush tjetër na gënjen, ne e kuptojmë kur dikush tjetër na manipulon. Dhe nuk e lejojmë këtë gjë sepse tani më e shohim. Ndoshta ne kemi lejuar sepse mund të kemi qenë të manipuluar dhe nuk e kemi parë. Por tani më ne e shohim, është sikur hëna për shembull po ndes të dritën të llampën dhe ju nga errësirë po shikoni në dhomë, çfarë ndodhet në dhomën tuaj që është pra rrethi juaj më i ngushtë, vetja juaj, pra mund të ketë aspektet vetes që mund të zbulonin nga kjo hënë e plot, emocione, ndjenja, talente apo aftësi apo zakone që ju ndoshta i bënit pa menduar, por tani më ju e dini që e keni këtë gjën. E dini vetveti ju. Pra mund të ketë shumë gjëra të tilla që janë kështu si në moment, si një ndriçim i momentit, që nga dikur që nuk e dinit, tani më e shihni dhe e dini që është e vërteta juaj dhe jeni të habitur. Ose habisni për këtë, sepse është thjesht energjia e hënës. Diçka tjetër që dëgjova ishte të buzëqeshni më shumë. Ndoshta keni haruar të buzëqeshni dhe kjo është shumë e rëndësishme. Nuk duhet ta harrojmë asnjëherë. Diçka tjetër që dëgjova ishte për disa për jush ju do të rigjeni balancën në jetën tuaj, disa për jush do të shkojnë në një fest, sepse dëgjova dhe pash më saktë një kostum dhe një femër me taka, pra një mashkull me kostum dhe një femër me taka dhe me një fustan të kuq me xica. Po, me xica. Kostumi ishte i zi, domethënë, por shumë mund të jetë çfarë do lloj kostumi, çfarë do lloj fustani, çfarë do lloj takash. Por ishin taka të larta. Dhe do të thotë që ju mund të shkoni në një event, po vinë edhe festa tani më sigurisht që është diçka që do të ndodh për disa për jush, për ata që kanë qejf të festojnë dhe të dalin rrjet natë ndoshta. Disa për jush do të hedhin një firmë shumë të rëndësishme në këtë muaj, në muajin dhjetor. Një firmë, ndoshta kjo lidhet me aspektin e punës, karrierës, që mund të ndryshojë jetën tuaj. Ajo që unë dëgjova specifikisht, ky është një mesazh shumë specifik, por dhe shumë i rëndësishëm, është që të lexoni çdo lloj dokumenti përpara se të hidhni një firmë. Sado e parëndësishme t'ju duket, është shumë e rëndësishme dhe mos e harroni këtë, sepse mund të firmosni diçka që mund të pendojni më vonë. Dhe për disa për jush do të ndryshoni stilin, pra ishin fjalë me s që mund treguan vazhdimisht, mund të keni emrin me s, mund të keni dikë të afër, partnerin me s. Po, gjithë fjalët që janë me s dhe lidhet edhe me stilin, pra të ndryshoni stilin tuaj, stil në çdo lloj niveli, pra mund të ndryshoni stilin se si ecni, se si visheni, të filloni papritur të vishni taka dhe mënyra se si ecni të ndryshojë, apo të vishni për shembull kostum në punën tuaj të re dhe ju do ndryshoni sepse veshja ka një vërtet një ndikim shumë psikologjik në mendjen tonë që na ndihmon ne të ndryshojmë ndoshta edhe vetdijen tonë, të ndryshojmë mënyrën si e shohim veten, të ndryshojmë mënyrën si ecim, si flasim, si sillemi me të tjerët. Ka vërtet shumë ndikim psikologjik, edhe ndryshimi i mjedisit, edhe ndryshimi i veshjes, ndryshimi i stilit, ngjyrat që ne përdorim dhe kjo vërtet ndryshon si me magji. Prandaj kemi folur në një video që nëse dëshironi të manifestoni veten tuaj se si dëshironi të jeni, si e shikoni veten? Bëjani vetes të pyetje dhe më pas filloni të visheni përafërsisht njësoj, apo njësoj si vetja juaj. Të ecni, pyesni veten si do të ecte vetja ime më e mirë, si do të sillej, si do të fliste, si do të buzëqeshte, si do të interaktonte me botën, si do të mendonte, çfarë do të bënte, rituale që do të bënte. Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë sepse hëna na ndihmon të manifestojmë dhe prandaj ndoshta urisoll është një mundësi shumë e mirë që ju të manifestoni. Nga ana tjetër, diçka shumë e rëndësishme do ndodh për disa për jush në verën e vitit tjetër dhe në pranverën e vitit tjetër. Mund të jetë një event familjar, një dasëm, një fejes, një udhëtim shumë i bukur, ndryshim pune, nuk e di çfarë do, por diçka shumë e rëndësishme për disa për jush që do të jetë shumë e bukur, pra që do t'ju lumturoj. Për disa për gjë mund të martohen fëmijët tuaj, nipërit, mund të lindin nipërit tuaj,
Ose mund të keni ditëlindje thjesht dhe do të jetë një ditëlindje e paharrueshme. Le të kalojmë tani më tek secila prej shenjave, më pas do të japim ritualet, sepse e di që jo të gjithë keni dëshirë të punoni me ritualet dhe e di që keni shumë dëshirë të dëgjoni se si mund të ndikojë kjo hënë tek secila prej shenjave. Në lidhje me dashin, dëgjova për ju që mund të kaloni në një nivel të ri leadershipi, në karrierën tuaj, në pozicionin e punës apo në qoftë edhe në familje, pra mund të merrni detyra të reja në familje, sigurisht, por edhe në lidhje më tepër me aspektin e karrierës dhe të punës suaj, pra që mund të merrni një nivel të ri leadershipi apo një status të ri, për shembull të filloni një marrëdhënie të re, që mund të ndryshojë statusin tuaj, pra një ndryshim i ri në statusin tuaj dhe për ju mund të lidhet dhe që mund të ndryshojë mënyra se si të visheni. Dhe kësaj do të ndryshojë dhe jeta juaj, stili i jetës, e shumë gjëra të tjera që vinë si efekt domino apo efekti i topit të borës, me që dhe kjo hënë lidhet me hënën e ftohtë, ajo që po shoh është një top të borë që nga i vogël, duke ndodhur gjëra bëhet shumë herë më i madh. Pra një gjë e vogël çon pastaj në një efekt shumë shpejt ta juaj do ndryshojë në mënyra nga më të magjishme dhe çdo gjë ju do të rriteni shumë shpejt, pra do të jetë një avancim shumë i shpejt siç ndodh me topin e borës. Në lidhje me demin, për ju hidhet drejt me aspektin e financave dhe ju mund të filloni të keni burime të reja financiare. Mund të filloni të keni ide se si mund të krijoni stabilitet financiar për ju dhe për familjen tuaj. Apo thjesht nëse jeni me familje dhe për familje, nëse jeni vetëm në jetën tuaj të jeni me stabilitet financiar. Që pash tani për ju ishte një ylber. Dhe ylberi lidhet shumë me faktin që ju do të kaloni çdo lloj vështirësie që jeni duke hasur. Pra nëse jeni në një fazë të keqe, qoftë financiare, dhe mendoni që nuk do të kaloni asnjëherë përtej kësaj sfide, ylberi tregon që ju mundeni dhe ju do ta bëni shumë shpejt, ndoshta në fillim të vitit tjetër, por apo në këtë muaj, sepse është diçka shumë e shpejt, pasi ky topi që tham që një ndryshim i vogël do të sjellë ndryshim shumë shpejt dhe brenda një viti ju do të jeni një tjetër person. Thjesht mjafton të besoni, sepse ylberi lidhet edhe me pjesën e mrekullive dhe nëse ju besoni në mrekulli, është e sigurt që do ndodhin në jetën tuaj. Nuk ka se si të ndodhë ndryshe. Në lidhje me binjakët, për ju lidhet aspekti i marrëdhënieve dhe i shoqërisë, mesazhi që ne thamë në fillim, pra që do t'i besoni një tuaj apo do të rishikoni individët që keni përreth, a janë vërtet miqtë tuaj, a janë vërtet të duhurit për ju? Dhe për këtë ju duhet të reflektoni pakës. Në lidhje me gaforen, për ju ndjej që ju do të, sepse diçka që harrova ta përmend, është fakti që kjo hënë do të jetë si një amplifikuese e intuitës suaj dhe ju do të mund të dëgjoni intuitën tuaj më qartë. Dhe në lidhje me gaforen, ju do të keni mundësinë që të keni një intuit drejtë në shenjë. Pra të drejtojnë në kohën, në vendin e duhur, në momentin e duhur, të thoni gjën e duhur, të veproni siç duhet. Dhe kjo mund të jetë çelësi juaj që të jeni ju të zgjedhurit në një vend pune, që të jeni ju të zgjedhurit në një marrëdhënie, që të jeni të bëni gjën e duhur, gjën e drejtë dhe të ndihmoni dhe tjetër ndoshta me atë që thoni, dhe me atë që flisni dhe me atë që bëni. Dhe në fakt për gaforen lidhet edhe fakti që nuk mjafton thjesht të bëni blok për shkak apo të bllokoni një lloj personi. Ju duhet të shkoni tek rrënjët e kësaj marrëdhënie, sepse edhe nëse ju nuk e shihni, nëse ju nuk e zgjidhni këtë lloj konflikti në marrëdhënie, edhe në aspektin emocional, shpirtëror dhe në aspektin e rrënjëve të kësaj lidhje, kjo që do të vazhdoj të rishfaqet vazhdimisht dhe nuk do të shuhet aq thjesht sa ju mendoni. Në lidhje me Luanin, ajo që dëgjova si fillim është që shëndeti juaj do të përmirësohet për disa prej jush. Për disa të tjerë, ju do të ndjeni më të motivuar pas kësaj hënie të plotë, sikur jeni më në vetveten tuaj, më në energjinë tuaj, më në elementin tuaj, që është një element shumë i bukur dhe pasionant, dhe ju do të mund të keni mundësinë që ta lejoni këtë pasionin tuaj të shkëlqejë. Dhe ta ndani me të tjerët sigurisht. Lidhje me birgjëreshën,
lidhet një ritual i bukur që po më vjen ndërmend i pastrimit. Ju duhet pastroni ndoshta shtëpinë tuaj, sepse nëse keni për shembull, ju duket sikur nuk mendoni qartë, ju duket sikur nuk keni vetvetja, sikur nuk ndjeni mirë, sikur keni ca emocione që nuk ju lejojnë të jeni të lumtur, të jeni pozitiv. Keni nevojë për një dush me qëllim specifik për të pastruar aurën tuaj. Keni nevojë të pastroni dhomën, vendin ku punoni, vendin ku jetoni, shtëpinë tuaj. Qoftë thjesht të pastroni diçka të vogël, do të ndjeni shumë mirë dhe nga aty do të ndjeni të motivuar të bëni më shumë. Nga ana tjetër, të pastroni telefonin tuaj, po ndjej nga shumë aplikacione që mund të jenë akumuluar, sepse dhe kjo lidhet me aspektin energjetik sigurisht, dhe të jeni pakës të kujdesshëm se cilat video shikoni, çfarë kontenti konsumoni, ushqimi, pra ushqim në çdo lloj niveli, ushqim fizik, shpirtëror, mendor, me njerëzit me cilët jetoni dhe qëndroni, keni kujdes se çfarë farash mbjellin në mendjen tuaj. Mendjen mund ta mendoni si një tokë dhe çdo mendim i të tjerëve apo dhe juaj është një farë që mbjellet në mendjen tuaj. Dhe në momentin që lulëzon, mos u habisni më pas nga lulja apo bima që do të mbi, sepse ju vetë keni lejuar këtë. Dhe kjo lidhet edhe me mesazhin që ne tham në lidhje me gaforen, pra që ta shkruani problemin nga rrënjët e veta. Sepse nëse thjesht e kapusni një bimë, ajo do të mbi prapë, por nëse e shkruani me gjithë rrënjë, nuk do të mbi më, shanset janë. Nuk do të mbi më. Në lidhje me peshoren, nëse ju keni patur konflikt me marrëdhënie të vjetra, ju do të bëni paqe. Kjo është shumë e rëndësishme për dikë. Do të bëni paqe sepse ju do të kuptoni që falja është më e rëndësishme se sa inati apo thjesht sepse ndonjëherë nuk ja vlen të mbajmë inat me disa persona, është për të mirën tonë. Falja gjithmonë është për të mirën tonë. Kështu që ju do të mund të falni disa individ dhe kjo do t'ju të çlirojë vërtet shumë, do t'jeni më të lumtur për ta nisur vitin e ri në paqe dhe një vit i ri, si thon, vit i ri dhe një tjetër person i ri që ju do t'jeni, kështu që bëjeni këtë se jeni në kohë. Është një gjë shumë e bukur për të bërë një çlirim për të dyja palët, ose të paktën për ju, dhe kjo është e rëndësishme. Dhe balanca do të rikthehet në jetën tuaj sigurisht dhe drejtësia. Pra gjithçka që është bërë padrejtësisht ndaj jush, edhe nëse në këto marrëdhënie për shembull, do të vendoset në drejtësi dhe ju do të merrni atë që meritoni dhe madje edhe më mirë. Në lidhje me akrepin, për ju ajo që dëgjova është që ndoshta janë disa shtresa të egos suaj që nuk ju lejojnë të krijoni marrëdhënie të sinqerta, apo që nuk ju lejojnë të jeni vetja juaj e vërtet. Dhe kjo hënë e plot do të hedhë dritë mbi këto shtresa që ju duhet i hiqni, si thuaç, pra të jeni vetja juaj e vërtet autentike. Dhe pra kjo hënë do të mundsoj për ju një transformim të brendshëm shpirtëror, emocional, por që do të reflektohet edhe në aspektin e jashtëm më pas sigurisht, sepse këto janë të lidhura me njëra tjetrën. Në lidhje me shoqëtarin, edhe për ju lidhet aspekti i qartësisë në lidhje me disa marrëdhënie specifike, sepse ju tani më keni kuptuar që kërkoni lidhje të sinqerta dhe kërkoni lidhje më të thella që t'ju kuptojnë thellësisht dhe nuk do të mund të bëni kompromis në lidhje me këtë fakt tani e tutje. Sepse kërkoni atë që ju ofroni, kërkoni që të paktën më e pakta që mund të bëhet të kuptoheni për atë që ofroni. Dhe mendoj që mund të vazhdoni në këtë lloj mënyre sepse do të gjeni njerëzit tuaj, sepse nëse ne vazhdojmë të bëjmë kompromis, është si një leje që ne ju japim të tjerëve që të vazhdojnë të na drejtojnë në të njëjtën mënyrë. Por është lidhet me këtë shprehje tjetër që sa do të duroni ju përpara se të jetë, për shembull, mbi ngarkimi juaj dhe ju të thoni mjaft më. Pse do ta lejoni veten të shkoni deri aty ku s'mban më? Sepse mund të bëni gjëra të pamenduara dhe mund të mos ketë më kthim më pas, sepse mund të keni probleme shëndetësore, mund të hyni në depresion dhe në probleme të tjera që s'keni përse. Në lidhje me britsjapin, për ju hidhet në drejt aspekti i karrierës. Dhe të veproni me zemër
sepse kjo do të krijojë një reputacion shumë të mirë për ju në vendin e punës. Pra mos bëni gjëra të bazuara në ego dhe në faktin që doni të merrni dhe të fitoni më shumë në kurisë të tjerëve si thua. Sepse kjo mund të kthehet si bumerang, por në momentin që ju veproni me zemër dhe bëni gjën e duhur dhe timoni kur mundeni, kjo do t'ju kthehet dhe ju mirësi në çdo drejtim. Gjithashtu mund të reflektoni lidhje me faktin se çfarë doni të ndërtoni dhe të jeni ju ndryshimi që dëshironi të shikoni në jetë. Pra për ju lidhet ky mesazh që ne tham. Ujori. Ju do të merrni shumë mesazhe, iluminime të shpejta që ne folëm, dhe mesazhe intuitive, ndoshta edhe mesazhe që ju mund të dëgjoni apo thjesht qartësi, dhe ju do ta kuptoni, sepse do të ketë shumë shenja të lidhura me njëra tjetrën që flasin për të njëjtën gjë. Ju mund të dëgjoni për shembull emrin e një personi në rrugë, në televizor, në telefon, në një video, apo emrin e një diçka specifike për ju që ka rëndësi për ju, kudo. Apo të shikoni një lloj numri specifik kudo, dhe të kërkoni kuptimin e tij. Të shikoni një lloj kafshë specifike kudo, qoftë edhe në ëndra dhe si simbolik e caktuar. Apo thjesht të shikoni një mesazh shumë të bukur në ëndër. Të gjitha këto janë një shenjë për ju që të merrni hapa të caktuar në kohën, në momentin e duhur. Mund të jetë një iluminim për një lidhje të caktuar, për një marrëdhënie, për një aspekt të jetës që ju duhet të ndryshoni, qoftë edhe në aspektin e shëndetit. Mund të vi një mesazh në ëndrrën tuaj që të ndryshoni një ushqim specifik, një ritual, një zakon që ju duhet të bëni, apo thjesht një intuit që ju duket sikur kjo gjë nuk ndihet mirë që të shikoni për shembull në rrjetet sociale video vazhdimisht dhe ju nuk ndjeni mirë, ndjeni si pa energji më pas. Kjo është një shenjë që trupi juaj ju tregon që ndoshta jeni duke e kaluar kohën në diçka që nuk është shumë e frytshme për ju, diçka që nuk është e duhura për të bërë. Ka shumë gjëra që mund të bëni që mund të rriteni shpirtërisht, mendërisht, të ndjeni të karikuar pasi i bëni. Në lidhje me peshqit, për ju lidhet aspekti i manifestimit në këtë hënë të plot, i meditimit, por edhe i ëndrave edhe për ju, sepse lidhet edhe me faktin e ujit. Pra shenja e ujit do të jeni më shumë në elementin tuaj. Pra çdo element, çfarëdo lloj shenje që të keni, elementi juaj do amplifikohet. Për ju që jeni shenjë toke, do amplifikohet në mënyra se si ju do të jeni të qëndruar, të balancuar, të bëni më shumë të ardhura. Për ata që janë shenjë uji, do të amplifikohen senset tuaj, intuita juaj. Për ata që janë shenjë zjarri, pasioni juaj, kreativiteti juaj, dhe mënyra se si ju mund të kanalizoni këto lloj energjish në diçka kreative, do të amplifikohet. Dhe harruan pa përmendur shenjën e ajrit që ju duhet të pastroni ajrin tuaj. Ky shi ishte një pastrues shumë i mirë, kështu që ju do të mund të keni mendime më të qarta, ju do të mund të shikoni më qartë. Kaluar tani më tek ritualet, me që kjo është hëna e fundit e vitit, hëna e plotë e fundit e vitit. Përse të mos ulemi, kjo është ajo që dëgjova dhe më duk shumë interesante. Përse të mos ulemi dhe të reflektojmë si ka qenë ky vit për ne? A ishte në mënyrë më të mirë të mundshme? A u përmbushën gjithçka që ne, nëse kishim bërë një plan para prak? A u përmbush gjithçka që ne kishim menduar për këtë vit? Dhe a ishim ne personi që ne do donim të ishim? Nga njëra flet, nga fleta tjetër, një ritual manifestimi se si dëshironi që 2026 të jetë për ju. Në çdo aspekt të mundshëm që ju dëshironi, në aspektin e financave, familjes, dashurisë, shoqërisë, shëndetit, karrierës, punës, shkollës, e të tjerë. Dhe ky është një ritual shumë i bukur që më tregua që vërtet më duk interesant. Diçka tjetër, për disa për jush mund të keni nevojë për një spa, një ditë spa, një ditë masazh, shumë i nevojshëm ndonjëherë. Jo më larg se para 2 muajsh i bëra një dhuratë mamasime, një masazh, sepse ajo ka dhe një problem të vogël me këmbën e saj. Dhe vërtet që ajo nuk është tip shumë i masazheve, por tani më i pëlqeu vërtet shumë, dhe tani më ajo po mendon që të lër, për shembull, ta bëj si kujdes ndaj vetes që të lër orare, të paktën një herë në 2-3 muaj, ose një herë në muaj, sido që ajo ta ndjej, që të bëj masazh në lidhje me trupin, me pjesë ndryshme që ajo mund të ketë nevojë, apo një masazh të përgjithshëm, sepse vërtet edhe masazhi është një çlirim energjie, është një çlirim që
qoftë edhe nëse bëni ushtrime fizike, yoga, është çlirim energjie, por dhe masazhi nëse ju nuk jeni, për shembull, nuk ju pëlqen të bëni ushtrime, yoga, nuk i bëni dot, atëherë masazhi është shumë i mirë. Apo për shembull, personalisht nuk i pëlqej, nuk i preferoj, por që as mamaja ime se ka tension, këto dhoma që janë me avull janë shumë të mira vërtet, por që mamaja ime për shembull ka fobi të qëndrojnë në dhoma të mbyllura të tilla dhe kjo varet nga personi në person. Gjithsesi kjo që po dëgjoj, pra mund të jetë për dikë për ju që mund të ketë shumë qejf. Dhe masazhe me vajra. Pra qoftë edhe në një masazh kur ju shkoni, jo masazhe me vajra, por ju mund ta bëni edhe vetë në shtëpi. Sigurisht, masazh, dikush që ndodhet me ju mund t'ju masazhoj. Për shembull edhe vetë personalisht punoj me mamin energjetikisht, por edhe me pjesën e masazheve me vajra të ndryshme, sepse vërtet impaktojnë shumë dhe ndikojnë shumë. Ka dhe vajra për pastrim, ka dhe vajra që ne mund t'i përdorim për t'i mbajtur aromë dhe të na pastrojnë energjetikisht. Pra të punoni me vajra të ndryshëm, qoftë edhe ndoshta disa për jush të shikoni pakës nivelin e konsumimit, pra nëse keni shumë nivele të larta yndyrnash, uleni pak dozën e konsumimit të vajit. Nëse keni nivel të ulët, filloni të konsumoni pakës vaj ullë i ri për shembull është shumë i shëndetshëm dhe ju ndihmon në shëndetin tuaj, apo avokado që kanë yndyrna të shëndetshme. Dhe këto rituale, me këta ndë plot, jam vërtet befasuar me këto rituale sepse ka qenë shumë të bukura. Për shembull, të gatuani, të qëndroni me familjen, të mblidheni me njerëzit e zemrës. Edhe kjo është në vetvete një ritual. Sepse vërtet gatimi është diçka që ju po krijoni. Po bëni një recetë specifike, po e integroni dhe me dashurinë tuaj, sigurisht që ajo bëhet dhe më e shijshme, me energjinë tuaj pozitive dhe me dashamirësinë që ju e ndjeni që për shembull individët do të kënaqen kur ta konsumojnë këtë vakt, dhe do të mblidheni gjithë së bashku, do komunikoni, do ndani eksperjenca, mendime, do të qeshni gjithë së bashku, pra është koha për të mbledhur, për të bërë lojra të ndryshme në familje, për të zbukuruar shtëpinë. Një ritual tjetër ishte për të zbukuruar shtëpinë, sepse tani po vjen në datën 6 më duket vendoset pema dhe ju mund të filloni të zbukuroni shtëpinë tuaj me dekore të ndryshme, pemën e vitit të ri apo të Krishtlindjeve, të vendosni një muzikë të bukur në sfond që t'ju motivoj, pra nga këto muzikët e Krishtlindjeve, dhe të vendosni aroma të ndryshme në shtëpi. Aroma është vërtet terapeutike, kështu që bëni kujdes, por të jeni pakës më të vëmendshëm kur i zgjidhni aromat, sepse kanë veti specifike. Dhe mund të ndisni qiri në vende të ndryshme të shtëpisë, që mund të krijojnë këtë atmosferë më të bukur, qoftë romantike, qoftë festive. Pastrimin e tham, por po e themi sërish, pra të pastroni shtëpinë tuaj. Dhe pastrimi lëvon më pas ju të vendosni këto dekore të reja, ndoshta ju mund të largoni diçka që si duhet, që kishit kohë që e mbanit sepse nuk i kushton një rëndësi. Dhe kjo po bën për pemën tuaj të vitit të ri. Diçka tjetër e fundit, për shembull të integroni çajrat në dietën tuaj, sepse janë vërtet terapeutik, por të ngrohtë tani më që të ngrojnë shpirtin në këtë stinj që po vjen dimri, dhe përse jo, mund të jetë edhe një ritual shumë i bukur që ju të pini çaj, të meditoni, të shkruani, apo të manifestoni, apo thjesht të qëndroni me njerëzit e zemrës. Kjo është gjithçka që kam menduar ndaj me ju në lidhje me këtë hënë të plot. Më tregoni idenë, mendimet tuaja, opinionet tuaja. Do të isha shumë e lumtur të dija gjitha këto. Si gjithnjë, jam shumë e lumtur që jeni këtu dhe tani, që jeni pjesë e këtij komuniteti, që jemi gjithë së bashku. Vërtet jam shumë entuziazmuar sepse mund të them që ju jeni si familja ime e dytë dhe vërtet e ndjej shumë energjinë tuaj, gjithçka që ju mendoni, ndjeni dhe pyetje që mund të keni, por ju lutem mos nguroni që t'i bëni, sepse jam këtu për t'ju ndihmuar fundja, jam këtu për ju dhe mund të më kontaktoni për çdo gjë që të keni. Ne shihemi në video tjetër. Mirupafshim.